Me datën 28 tetor 2024 është mbajtur mbledhja parë e seancës së parë të rregullt të Kuvendit të Komunës Sulqinit, në të cilin u shqyrtuan dhe votuan 16 pika të rendit të ditës. Përveç pikave të rëndësishme zhvillimore janë votuar dhe emërimet e reja të funksionerëve të këshilltarëve të Kuvendit Komunal. Seancën e karakterizoi edhe kthimi i opozitës në bankat e këshilltarëve, nisur nga kjo kryetarin i Komunës Sulqinit Gencin Imanbegu, dhe sa i qdo herë do të ketë të shtrirë dore në bashkëpunimit për mirë qënjën e këti qyteti. Ndër të tjera në këtë saancë, kuvendi i komunës Ulqinit ka miratuar e balansin e bugjetit, si dhe ka dhenë dritën jeshile për përmërndore në Skëndërbeut. Gjithashtu gjatë kësaj saancë me propozimin e partiz demokratike të socialistëve nga 10.000 euro do të, të shkojnë për Shavnikun dhe Jablanicën. është marë vendimi për ndryshimin e vendimit për parkingjet publike, si dhe vendim për vendosin e qmimeve të reja të ujit dhe shërbimeve për shpytozimin e kanalizimit të qytetit për vitin 2025. Sanca regull të e kuvendit të komunës u ulqinit e cila ka filua rreth orës 12.30 të, të pas ditës ka zgjatur deri në ora 20. Këshëltaret kanë miratuar i balancin e bugjetit për këtë vit në vlerë prej 16.26 milion euro, që është 0.15 milion më shumë se plani filestar për vitin 2024. Propozimi i ribalancit më parë kishte marrë dritën e jeshile nga Ministria Financave e drejtuar nga Novica Vukovic. Klubi parlamentari Partisë Demokratike të Socialisteve u dhehequr nga kreu i klubit Driton Dunjeq, ka dorzuar një amendament që o propozon darjen e ndimës për komunat e prekura nga fatkesit e fundit, përkatsisht nga 10.000 euro për komunën e Shabnikut dhe 10.000 euro për komunën e Jablanicës. Amendamenti është në nga të gjitha subjektet e koalicionit, i cili ka treguar një ndërgjësim të lartë për solidaritetin dhe në për qytetaret e zonave të rezikuara, me miratimin në amandamentit në dima për këto komuna është bërë pjesë për bërës e vendimit. Gjithashtu në kuatër të ndryshimeve të bugjetit, janë miratuar mjetë për mbështetjën e klubeve sportive, me qëllim që të mundësohet pun dhe e zhvillimi tyri i me të tjeshëm, si dhe për mirësimi rezultateve dhe aktiviteteve sportive në nivel lokal në sjarimin e propozimit për ribalancin, nga Sekretariati për Bugjetë dhe Finansa i Komunës Ulqinit, ndër të tjera kanë vlerësuar se në funksion të realizimit të inkasimit të të hyrave, si dhe realizimit të shpenzimeve dheri në tre mujorin e 3 të vitit aktual, në raport me planin është të nevojshme të harmonizohen, si të ardhurat ashtu edhe nga ana shpenzimeve të bugjetit. Në këto moment, vlerësohet se pjesë të caktura bugjetore, do të realizohen më pak ndërsa një pjesë do të kalojnë shumicën e planifikuar dheri në fund të vitit dhe në përputhje me këtë është nëvojshme të balancohet bugjeti si pjesë e shpenzimeve, shtuat nër të tjera në sëqerimin e sekretariatit. Si pas mendimit të Ministrisë o Financave, theksohet se në shpjegimin e dokumentit të dorëzuar, thuat se arsyet kryesore për margjën e vendimit, janë një rritje e konsiderueshme e shumës së planifikuar fillimisht të fondeve të transferuara nga viti para ardhës dhe një rënjë në të ardhura nga tarifat për pajisje komunale të tokës në dërstimore, nga nga shpenzimeve, rritje e shpenzimeve për shlyrjën e detyrimeve nga periuda më parqme dhe ullje e shpenzimeve kapitale, kryesisht për infrastrukturën vendase. Si një nga ishtyjet e marrjes e vendimit, shtohet edhe marrja e vendimit për organizimin dhe mënyrën e punës administratës vendore në bastë të, të cilit, organizimi ri administratës vendore dhe fushbe primi i saj janë të përcaktuara. Në totalin e të hyrave të planifikuara për vitin 2024, në vlerë më të madhe, të tatimeve, 36,78%, ndërsa në strukturën e shpenzimeve të planifikuara, blerë më të madhe e kanë pagat bruto dhe kontributet në kuris të pundënësit, 21,55% dhe transfertat në institucione, individ, sektori joqeveritar dhe publik, 21,05%, thuët në opinionin e ministris. Teksot se ribalanci për ashikon të ullet të ndjeshme të tarifës për zhvillimin e tokës në ndërtimore. Si njën nga ersyet për këtë thuët se Ministria kompetente nuk ka dhënë pëlqim për vendimin e ri për kompensimin e zhvillimit të tokës në dërtimore, i sili parashikon të rritje të kompensimit të kësojnë nga Ministria. Ta thonë se deficiti bugjetar i paras gachme të komunës ulqinit për vitin 2024 është planifikuar në vler prej 2.89 milion e euro, që është 17.57% të totalit të të hyrave të planifikuara për këtë vit, edhe pse ligji për përgjësin bugjetare dhe fiskale parashe që këtë deficit nuk mund të kaloj 10%. Në këtë sanës, këshiltarit miratuan edhe vendimin për ngritje në përmendorës së Gjergj Kastriotis Këndërbeut, në kuadrë të nismës për ruatje në e tre shikmis kulturore dhe historike. Gjithashtu, u mor vendim për ndryshime në vendimin për përkingjet publike, si dhe vendim për vendosje në qmimeve të rjatë ujit dhe shërbimeve për shpritazimin e ujrave të zezat të qytetit për vitin 2025. Këshiltarët konfirmuan edhe disa vendimet të kryetarit të komunës, si dhe umiratua dhe raporti për realizimin e projektit për mirësimi u isilësit të komunës ullëqinit. Në pjesën e sancës për zjedhe dhe emrimet u zjodhë nën kretari kuvendit, që malbajri, si dhe ushtruësi i detyres për sekretar të kuvendit. Kuvendi ka miratuar edhe vendime për shkarkimin dhe emrimin e drejtarve ekzekutiv të SHPK Parking Service. Gjithashtu është konfirmuar vendimi për emrimin e Beqir Selaj dhe Petar Delic për nën kretar të komunës ulqinit. Gjithashtu gjatë kësaj sanëse, 17 këshiltarë kanë votuar pro rritjes së të shmimit të ujit, Një metër kup uj në komunën e ulqinit do të kushtoj një euro 31 cent. Nëse krasoj me komunat e tjera të malit të zi, komunë e ulqinit do të ketë shmimin më të lartë, duke lën pas edhe komunën e budvës, gjithashtu komunën e tivatit, podgoricës e të tjera.